Përshëndetje të dashur televizionist të televizionit Kanal 3, po japim lajmet. Sot në lajme, ndër të tjera do të shiqoni. Shtat prilli, dita e shëndetësisë. Standardi premton furnizim të rregullt me ujë. Kujdes nga rrëshqitjet në akset rrugore. Dita botërore e shëndetit, 7 prilli, shënohet në mbar uzullin tokësor. Këtë vit motoja kryesore është për të shëndetshëm. Aktivitetet të shumta u mbajtën në tërë Republikën e Maqedonisë. Nën moton, për ushqim të sigurt nga fusha deri në tryez, sot shënohet dita botërore e shëndetit 7 prilli. Shoqata mjekësore e Maqedonisë me këtë rast organizon ngjarjen në të cilën u mbajtën dhe ligjërata për sigurimin e shëndetit. Qëllimi i fushatës së organizatës botërore të shëndetësisë është që të ngrihet vetëdijen e qytetarëve për sigurim më të mirë të ushqimit, si dhe rekomandime të qeverisë, autoriteteve shëndetësore, publike, bashkësisë dhe individëve që të ndërmarrin aksion në kohën për parandalimin të parafërsisht 200 sëmundjeve, të cilët paraqiten si rezultat i ushqimit të ndotur me bakterie dhe viruse, parazit, substanca kimike dhe të tjerë. Sëmundjet e lidhura me ushqimin e ndotur me bakteriet mund të parandalohen me zbatimin e 5 çelësave për ushqim për më të sigurt edhe atë me mirëmbajtjen e higjienës, me ndarjen e lëndës së parë nga ushqimi i përgatitur, me përgatitjen themelore të ushqimit, ruajtjen e të në temperaturë të sigurt dhe shfrytëzimi i ujit të sigurt dhe produkteve të freskëta potencojnë nga kjo organizatë. Në kuadër të shënimit të ditës botërore të shëndetit, sot në Shkup u mbajt një tubim solem në të cilën mes tjerash Gordana Ristovska nga Instituti për Shëndet Publik mbajti ligjëratën sa ishte sigurt ushqimi juaj. U mbajt dhe fjalimi i kryetarit Goran Dimitrov dhe ministrit të shëndetësisë Nikola Todorov. Njëkohësisht, kjo shoqatë sot shënon dhe 70 vjetorin e themelimit. Qytetarët e Maqedonisë han ushqim të sigurt, pohojnë kompetentët. Ndërsa, drejtori Agjencionit për Ushqim dhe Veterinari, Zoran Poposki, dje në konferencën për shtyp në Institutin për Shëndet Publik, me mbështetjen të kësaj organizate, tha se ushqimi në Maqedoni kontrollohet në çdo segment. Sistemi për kontrollin të ushqimit është vendosur dhe ne jemi në komunikim me të gjithë institucionet. E gjithë kjo kontrollohet me plane monitoruese kombëtare, të cilët janë harmonizuar me punën e Bashkimit Evropian. Përndryshe, edhe shoqata e mjekëve në Maqedoni me aktivitete të ngjeshura shënuan 7 prillin. Në këtë takim, qendror që u mbajt në Tetov, morën pjesë edhe mjekë dhe infermierë të institucioneve shëndetësore të Dibrës. Kryetari i Degës Baki Aliri ka theksuar se spitali i përgjithshëm në Dibër jep kontribut të madh në mbrojtjen shëndetësore. Me këtë rast, nga ana e drejtorit të spitalit të përgjithshëm në Dibër, me njohje morën mjekët Etlira Piperku, Lulsim Strikçani, Naim Isa, Sadika Qërmemeti dhe Burbuqe Fetahu. Shtëpia e shëndetit në Dibër jep një kontribut të madh në mbrojtjen e shëndetit primar. Kjo institucion të rëndësish mbulon popullatën kur është në pyetje mbrojtja shëndetësore primare. Me nësi që kanë shumë sfera mundëson realizimin e të gjithë obligimeve ligjore. Në shtëpinë e shëndetit në Dibër, kohën e fundit janë ndërmarrë të gjithë aktivitetet për kompletimin e njësisë së ndihmës së shpejtë. Kjo nësi është shumë domethënëse pasi që institucioni mbulon Dibrën dhe qendër Shup, ku ka shumë dhe vendbanime rurale. Si që dini, sa për informim, shtëpia e shëndetit në ombrellën e vetë e ka shërbimin e ndihmës së shpejtë, vizita sistematike të fëmijëve shkollor dhe parashkollor, vaksinimin e rregullt të fëmijëve nga 0 deri në 18 vjet, vizita sistematike të stomatologëve, edhe shërbimi e ashtu quajtur mjeku rural. Në këtë takim informova për të gjithë aktivitetet. Besohet se me kompletimin e njësisë së ndihmës së shpejtë do të përmirësohet edhe shërbimi primar i kësaj njësie edhe në vendbanimet rurale.
Udhëheqësia e ndërmarrjes publike standardi vlerëson se këtë verë popullata nuk do të ketë probleme me furnizimin me ujë për pije. Aktivitetet e fundit, të cilat janë pjesë e projekti që realizohet në këtë ndërmarrje definitivisht, do të tejkalojnë problemin me furnizim me ujë të Dibrës. Me aktivitetet e fundit për balancimin e rjetit ujësillësit në qytet, duhet të tejkalojnë probleme që ka Dibra me furnizimin me ujë. Me vendosjen e matësve digital dhe realizimin e 6 sistemeve për balancim, garantojmë furnizim me ujë 24 orë pa ndërprerje. Bëhet fjale për balancimin e ujësillësit në qytet, me një kusht që Dibra të ketë 24 orë ujë. Këtu jenë të lidhun, di projekte jenë të lidhun. Është projekti SCADA dhe projekti i shaktave regulluese për balancimin e ujtit, një kohësisht edhe matjet e ujtit në përlagje. Do me thanë, ne kemi realizu, deri më tani kemi realizu di SCADA, ku kemi të dhana, parametre të dhana për sasin e ujtit që furnizohet zona e përme dhe sasin e ujtit që furnizohet zona e mesme dhe zona e poshme. Së bashku me standardin për tejkalimin e problemi për furnizim të ujit, një rol të veçantë ka edhe pushteti vendor i cili në kontinuitet e ka ndjekur situatën me realizimin e projektit. Komunikacioni në të gjithë akset rrugore që jo janë në kompetencja të njësisë ndërmarjes Makedonia Pak, janë pa probleme. Kjo situatë është kuptohet si rezultat nga dalesa e borës dhe pastrimi i rregullt i rrugëve. Një herit nga Makedonia Pak rekomandojnë vozitje të kujdesshme dhe respektimin e sinjalizimit. Pas problemeve që i patën gjatë dy ditëve të kaluara nga rreshtet e mëdha të borës, që në orët e mbrëmjes komunikacioni në rajonin tonë, sidomos në akset rrugore Dibër-Mavrov, Dibër-Struk dhe Dibër-Qendër-Zhup, po zhvillohet pa problem. Përfaqësuesi nga njësia Makedonia Pak na informuan se të gjithë rrugët rajonale janë të kalueshme dhe të pastruara. Gjatë orëve të hershme të mëngjesit ka patur rëshqitje të gurëve në aksin të vendkalimi kufitar Xhepisht-Trepisht, por edhe ky problem u tejkalua me pastrimin nga ana e punonjësve të ndërmarrjes në fjalë. Një herë rruga për në vendkalimin kufitar Blat është të rësisht e pastruar dhe komunikacioni po zhvillohet pa problem. Në tre mujorin e partë këti viti janë evidentuar më pak intervenime në shuarjen e zjarëve në krahasim me vitin e kaluar, por në të njëjtën periudhë. Si pas kompetenteve, në këtë ka ndikim edhe moti i cili ka qenë me shumë rreshtje të shiut. Në njësinë antizjarë në Dibër, në periudhën janar-mars të këti viti, janë regjistruar 20 zjarë, kryesisht në objektet dhe mjetet teknike. Nuk është regjistruar asnjë zjarr në hapësirë. Komisari i njësisë antizjarrit në Dibër, Gjetan Miftarovski, ka deklaruar se bëhet fjalë për më pak zjarre se vitin e kaluar në të njëjtën periudhë. Në vlerësimet profesionale theksohet se nuk ka patur asnjë zjarr në hapësirë për shkak të rreshjeve të shpeshta të borës dhe të shiut. Përndryshe, intervenimet kanë qenë në pjesën më të madhe në për objekte, shtëpi, por pa dëme të mëdha materiale. Njësi antizjarë në Dibër është e gatshme për përmbushjen e të gjithë obligimeve, sa i takon shuarjes së zjarreve si në komunën Dibër, ashtu edhe në komunën Qendër-Zhup, por edhe në një pjesë të komunës Mavrovë-Rostush. Duhet të theksojmë se gjatë vitit 2014 në territorin e fjalë, kjo njësi kishte mbi 130 intervenime. Puna njësisë është vlerësuar si pozitive, por qëndon fakti se për fat të keq, edhe këtë vit njësia përveç nga pushteti vendor i Dibrës nuk merr mjete nga komunat Qendër-Zhup dhe komuna Mavrovë-Rostush. Vazhdoj me blokun e lajmeve nga vendi. Ambasadori i Turqisë në Maqedoni, Ymir Solundel, ka deklaruar se Turqia mbështet këtë vend në rrugën drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Në një deklaratë apo në Anadolu, agjenci Solundel vlersoi marrëdhëniet politike dhe ekonomike mes Turqisë dhe Maqedonisë. Sipas tij, mes dy vendeve ka një lidhje që vjen nga historia dhe theksoi që Turqia është vendi i parë që ka njohur këtë vend me emrin Republika e Maqedonisë. Sylëndi tha se marrëdhëniet mes dy vendeve janë shumë të mira dhe se ato vazhdojnë të ndihmojnë në njëra tjetrën në çdo fushë, veçanërisht në atë ndërkombëtare. Sylëndi tha gjithashtu se ndodhet prej 5 muajsh në këtë vend dhe se veten e ndjen si në shtëpinë e tij.
Ministri I punëve të jashtme të Republikës së Maqedonisë Nikola Poposki sot në Budapest së bashku me ministrin e punëve të jashtme të Hungarisë, Greqisë dhe Serbisë, ministrin turk për çështjet e Bashkimit Evropian, do të merr pjesë në mbledhjen ministrore kushtruar çështjeve për stabilitet energjetik në rajonin e Evropës Qendrore dhe Juglindore. Në mbledhje, e cila mbahet me iniciativë të ministrit hungarisë të punëve të jashtme dhe tregtisë Peter Sijarto, do të shqyrtohet interesi I vendeve për përkrahje të diversifikimit të rrutave dhe burimeve për furnizim me gaz natiron nga Republika e Turqisë. Ministri për Arsim dhe Shkencë Abdulhakim Ademi sot morë pjesë në promovimin e mundësive të ofruara nga programet më të mëdha evropiane për hulumtim, zhvillim, inovacion dhe mobilitet Horizonti 2020, programi COST dhe Erasmus+. Do të doja shkurtimisht të informoj se Republika e Maqedonisë në këto 3-4 vitet e fundit ka punuar për të krijuar kushtet të përshtatshme për përfundimin e plotë të kornizës ligjore në drejtim të veprimtarisë kërkimore shkencore dhe inovacionit, si dhe miratimin e dokumentave më të rëndësishme strategjike, tha Ademi. Vijojnë lajmet nga bota dhe rajoni. Antarja e Komisionit për Integrim Evropian e deputeti e LDK-s Vjosa Osmani konsideron se aplikimi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës është të dashur të bëhet shumë më herët, meqenëse kjo shkakton vonesa në procedurat të pranimit. Ajo thotë se votat për dy të tretave për antarësim tashmë ekzistojnë dhe vetmja gjë që është të dashur të bëhet është lobimi në asamblenë parlamentare të Këshillit e Europës. Për çdo rast antarësimi apo votimi për antarësim nuk bëhet më një herë. Kjo është një proces që mund të zgjasë më shumë se 2 vite nga një herë. Prandaj është të dashur që letra nga Ministria e Punëve të Jashtme, ku aplikohet për antarësim të dërgohet shumë më herët, në mënyrë që në ndërkohë ne me partnerët tanë të lobojmë për votat dhe në asamblenë parlamentare, por edhe më vonë, tha Osmani për Radio Kosovë. Greqia kërkon nga Gjermania të paguajë 279 miliard euro dëshmërblim për shkak të okupimit nazist të vendit gjatë luftës së dytë botërore, deklaroi mbrëmës vendës ministri grek I financave Dimitris Mardas. Greqia dhe një numër I madh I qytetarëve grek në cilësinë e personave fizik në dekadat e fundit disa herë kërkuan pagesë të reparacioneve të luftës, por deri tani qeveria e Athinës nuk doli me një shumë konkrete për vlerën e atij dëmi. Javën e kaluar në parlamentin grek u formua komision I obliguar për reparacionet e luftës nga Bellini në suazat të cilave Athina kërkon kthimin e kredisë që Greqia detyrimisht ia ka paguar Gjermanisë naziste gjatë luftës, si dhe kthimin të sendeve të grabitura arkeologjike. Në marrëveshjen për programin bërthamor iranian nuk mund të përfshihet edhe kërkesa e autoriteteve izraelite që në mes të kushteve për të marrëveshjes të vendoset edhe njohja e Izraelit nga ana e Iranit, deklaroi presidenti amerikan Barack Obama. Izraeli dëshiron sikush për kontraktimin e marrëveshjes me Iranin të jetë edhe njohja e tij nga ana e Teheranit. Kjo do të ishte njësoj sikur të themi se nuk do të nënshkruajmë marrëveshje derisa të rësisht nuk ndryshon regjimi iranian, deklaroi Obama në një radio interviste. Teleshikues të respektuar, me këtë informacion për përmbyllim dhe lajme që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim. Një herë t'ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona televizive.